Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Keni tingëlima ose fishkëlima në vesh, ja se qfar do të thotë kjo dhe si ta të trajtoni. Të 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 Cila do qoftë origina, zhurma të shpeshta përbëjnë një motiv autentik angthi për personat dhe cilat janë të prekur nga këto. Në fakt, një diset e heshtura këto zhurma, artikulare duken më të forta dhe më këmgullëse dhe gjithashtu për qëndrimi ati që vuan shko në shqetsimet të më dha, dhe i rësa të përfundoj në probleme mëndore ose në ndonjë gjithë tjetër. Shkaktarët e zhurmave në vesh janë të ndryshëm dhe përfshinë dëmtimin e qelizave të dëgjimit, se mundjet të zonave të dhëmbëve dhe në fullës, të umore të nervit të dëgjimit, se mundjet të zemrës dhe qarkullimit, nëse ndjene një zhurmës e tringëllimet të, të qudich me gjatë kohës, është momenti të kontaktoni një mjek. Trajtimi zhurmave mund të bëhet edhe në mënyrë naturale. Në një gotë me ujtë të ngrohë të është tonë një lukë gjedhe me u thumodhe. I përzjeni bashkë edhe me ndihme në një shirin nga një vazhdimisht gjatë ditës 2 dhe në 3 pika ose në moment kur jeni duke pasur fishkëllima ose ushëtima të veshit. Merë një dy thelpi hudhur dhe iskuqinje në 3 lukë gjedhe me vaj susami. Pasit të vini rese hudhur në kamarë në hiqeni dhe e lini vajnë të ftohet. Me ndihme në një pikatore, shtoni 3 pika vajnë në vesh dhe mbulojni me nap të ngrok të para për 30 minuta. Këtë gjë e përsëris një edhe në veshin tjetër dhe i rista të keni edhe lehtësime të një pas njëshme për problemin të uaj. Shpesh zhurma në vesh është shkaktari për gjithshëm i stresit dhe si pasim i eksis. Edhepse të ringëllima shpesh është e lidhur me umbje në dëgjimit, ajo nuk e shkakton dhe asë nuk e nëzit humbjen e dëgjimit. Me gjitha të egzistoj në disa shkaqe që nëzisin zhurmat në vesh dhe ndo njerë mund tjene edhe të forta. Ekspozimi gjatë në zhurmave me intensitet të lartë është një mundësi që mund tjetë shkaktari kryesor i tringëllimave të veshit. Përveç zhurmave në vesh mund të shkaktoj edhe humbje të përreshme të dëgjimit. Një shumë dhe shmarje e kushteve dhe së mundjive të tjera mund të qojtë të tringullimat të veshit duke përshirë blokime të veshit për shkak të dyllit ose në infekcioni veshit. Mund tjetë edhe në një sëmundje nervit të tila si tumore. Disa lojet dhe antibiotikve dhe antiflamatorve që cuhe si të kundur depresionit dhe medikamentet mund të shkaktojnë në dhimbje dhe zhurma të veshit. Procesi natyrë shumë i plakje se njerë jutë, se mundje me njerë të cila ndikojnë në pjesën e brëndshme të veshit, ose sëmundje që dëmtojnë e shtratë të veshit të mesëm, mund të shkaktojnë në zhurma në veshë. Kushtet të tjera mjekësore si tensioni lartë i gjakut, së mundit kardiovaskulare, probleme me qarkudhimi dhe probleme shëndetsore të qafës ose të nofullës mund t'jene shkaktarë dhe këti problemi. Tringëllima në vesh vjene edhe nga përdorimi i substancave ju të lejuara, por edhe mjekët kanë të reguar se edhe lodhja dhe stresi mund të ndikojnë në shfaqen e këtyre problemeve. Për shkak të lidhjes me së mundit të rezikshme, ekspertët thonë se... Duhet të këshilojni pa tjetër me mjekun në rast raste keni zhurma të tila në vesh ose shqecime të një pas njërshme të ti. Numri personave që kam probleme me dëgjimin ka ardhur duke ushtuar këto vitet e fundit. Kufjet që përdorin për të dëgjuar muzik, mos pastrimi, infeksyone, tensione ose mungesat të vizitave të mjeku janë arshtyit përse rezikoni të pregeni më shumë nga të së mungit e veshit. Mjekët këshidojnë që sapo të keni dhimbje duhet të bënë një vizit specifike. Ka dy mundësi kur vuani nga dhimve të papritura të veshit, ose keni një infekcion ose një sëmundje që keni një në trup që shkakton shqetsime. Në rastin kur keni infekcion e mënyra e vetëm është vizita e gmjeku, dhe trajtimi injekcionit mund të bëhet me lavash të kanalit të veshit. Kjo mund të bëjt të mundur heqen e infekcioneve që janë të mbledhura në zonat të ndryshme, dhe më pas në përmjet një fitili, a që të shpërndajt të gjithi i mbledhur. Gjithë kësaj kohë edhe mjekët do të marrin një recetë me antibiotik për të kuruar dhe për të larguar përfundimisht infeksionet. Nëse një person ka dhimbje në vesh dhe shëron dhe merr ilaçe në farmaci në mënyrë individuale, atëherë me shumë mundësi infeksionet do të shtohen dhe mund t'ju ndodhë që të bëni operacione për ta hequr atë. Për dhimbjet e veshit nuk ka qetësues që mund t'ju shoqërojë në lehtësi me përveç mjekut. Zhurmat shkaktarët mund të jenë cila do qoftë origjina. Zhurmat shpeshherë përbëjnë një motiv autentik ankthi për personat që janë të prekur prej tyre. Në mjediset ku zhurmat janë të ulta, ato mund të bëhen edhe më të forta dhe më këmbgulse, dhe personat që vuajnë nga këto probleme mund të shfaqin edhe shenja të theksuara të ankthit. Zakonisht shqetësimi nuk është aq intensiv dhe nuk zgjat aq shumë në kohë sa të turbullojë shumë jetën e personave. Megjithatë, gjithmonë është pengesë dhe e bezdithshme dhe është më mirë të eliminohet. Por është nevoja të njihen edhe për se të luftohen duke së qaruar natyren e ti të vërte. Zhurma të lehta kërcitse të shkurtra dhe pando një rëndësit të veçant mund të vinë nga të kurja e muskujve që rethoj në gypin e ustakut. Madje veshja e qelizave kur ngrien gjatë gëltitjes dhe qojnë ushime në ezofak, pengojnë edhe hyrjen e rrugve të frimëmarjes. Po kështu janë edhe neglizhimet e zhurmave që ndihen gjatë përtypjes ose lëvizjes së muskujve duke ngrënë dhe duke ulur në fund. Të zhurma muskulare përmirësohen me marrjen e vitaminës e dhe preparateve që rrisin përgjithsisht elasticitetin dhe tonin e muskujve në majë. Zhurma që shkaktohen nga tensionet mund të jenë të ndryshme. Ekzistojnë edhe zhurma dhe të shpeshta, më lart se ato të përme që shkaktohen nga ndryshimet e tensionit të gjakut kur kjo është të te për si në rastin e të pa u ose të dobesis e përgjithshme, ose te për i lartë në rastin e një zhur me vërehen, gjithashtu edhe ndryshime të shpetat të tensionit si në rastin e emocioneve intensive, si në forcime ose kushte të pa të tensionit të gjakut. Êshtë një gjëndja anemike që mund të shkaktoj zhurma të këti dhoj. në këto raste kura e kura do të synojnë korijgjimet e sëmundjeve mundjeve të gjakut dhe qarkullimeve dhe të ti që janë përgjejtë për shqecimet preparatet hipotensive ekstrakte të gjendrës surreale eksterne të mëlqis. Gjithashtu mund të mërëni edhe vitaminën B12 që mund të kryvej shumë mirë këtë procedur. Në zhurma që shkaktuen nga veshi i mesë mund të jenë vërtet të larta. Êshtë e natyshme që zhurma të kene originën e tyre edhe nga shqecimet e vetë organit të dëgjimi. Ato mund të shkaktuen nga trupat të jashtëm në kanalin e jashtëm artikular, i cili godet shumë dhe mund të jetë i mbushur me dy ose procese inflamatore akute të veshit të jashtëm, me karakter të përkoshëm dhe me korrigjim më të lehtë. Zhurma që shkaktohen nga veshi i mesëm janë zhurma të bezdishme, nga donjëherë pulsuese dhe nga donjëherë të vazhdueshme, dhe shoqërohen gjithmonë më shumë me një shkallë shurdhimi. Për shkak të një otiti akut të qelbëzuar, kurat moderne me antibiotik ndoshta edhe thithja kirurgjikale e lëngut inflamator mund të eliminojë shpejt shqetësimin kura mjekësore dhe kirurgjia nuk janë aqe efektive, kur kemi të bëjmë me qelbëzime kronike të tubave ose më otite, që shkatërojnë dhe dëmtojnë në formime të vogla kockore të veshit, me gjithashtu që përbëjnë në strukturën më të specializuar të veshit, dhe mund të shkaktojnë në zhurma, kongestion e grumbullime likuidet të djerësës e moragjiet të tjera për të cilat janë të efektshme, urat me vitaminë në A, vaj, të ndryshëm, pomad dhe mund të përdoren edhe lektës ues Jo mund të keni zhurma me bazë toksike, Jo orale dhe pjërsi dhe duanit, sidomos mund të keni elmime nga duanit dhe të shkaktojnë në zhurma në vesh, madhje dhe një gjëndje maramëndje e lehte, që është duket shpejt pas lënjës e duanit. Këtë kemi të bëjmë me veprime elmuese të BNB kanalet e veshit tuaj në mënyrë të drejtë për drejtë dhe të shkaktojnë në veprime indirekte dhe të rrisin tensionin e veshit edhe termitet e kafes mund të shkaktojnë në të njëjtin efekt që mund të jetë i pakontrolueshëm dhe mund të shkaktoj problemet të një pasnjëshme të dëgjimi. Nuk duhet haruar dhe medikamentet të cilat mund të meren për trajtimin e problemeve të ndryshme, por ato faktikisht mund të shfaqin probleme në dëgjim. Në vrela e veshit mund të jenë pasoja të traumat të kafkës e gjëndjet nervore dhe mund të jenë përgjese për zhurma të cilat me kalimin e kohës mund t'je në alarmante për shëndetin tuaj të ajtë përgjithshë. Mos dalja në mjediset të apura dhe mos bërja ushtrime puna e te dhe pushimi pa janë faktorë ndikues të një pas të problemeve të veshit tuaj dhe jo vetë. E pasere duhet të tregojni të kujdes shë me receta të që përdorni, pasi në disa rastë mund të shkaktojnë edhe komplikacione si mënyre gabuare përdorimit të tyre. Pasi ta digjonit këtë video, do juftoja ti bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqte tu.